Dashuri i Allahut xhaleshanu, një shoku profet sallallahu alaihi wasallam vin, ja Arabian ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, transmeton Imam Bukhari Anas radhiyallahu anhu, është ravi transmetues. Shoku profet alaihi salam, thotë erdhi një fshatari edhe ka bërë pyetje dërguar Allahu xhaleshanu. O dërguar Allahu xhaleshanu, meta saa. Kur është kiamet? Dërguar Allahu xhaleshanu, wa ma a'dadta laha. Çfarë përgatitje ke bërë për atë ditë që je duke pyetur? Se këtë pyetje bën robi kur është përgatitur diçka mirë. Edhe thotë dërguar Allahu xhaleshanu, nuk kam bërë një përgatitje i madh, domethënë nuk kam falur shumë namazet nafila, shumë sadqa, edhe shumë haxh umra, nuk kam bërë. Por unë e dua Allahu xhaleshanu dhe profeti sallallahu alaihi wasallam dhe dërguarin e tij. Atëherë dërguar Allahu xhaleshanu ka thënë, nuk dha përgjigja, që kur është kiamet tha, anta ma men ahbabta, atëherë ti do jesh me atë që ke dashuruar. Domethënë ti do jesh ditën e gjykimit me Allahu xhaleshanu dhe profetin alaihi salam. Thot Anas radhiyallahu anhu, pasha Allahu kur kemi dëgjuar këtë përgjigje nga goja profetit selam, i kënaqësi që kemi parë nuk kemi ditur ditë herës tjetër. Pse? Se përherë kishim frikë Se në dunja jemi këtu bashkë me profet alaihi salam, këtu është takojmë me atë. Po në kiamet kur e gjykimi bëhet për xhennet, atëherë nuk e di pozita dërguar Allahu xhaleshanu sa lart janë, ku do takojmë me atë dhe kur na ka thënë që ti do jesh përhershëm me atë, me kë ke dashuruar në këtë dunja, kemi ardhur shumë i kënaqësi. Vëllezër, kjo ishte dashuri Allahu dhe profeti alayhis salam që jepte vullnet shokët profet alayhis salam, që Bilali tërhiqet zvarr në reri Arabia Saudit, në Achuab, edhe ai prapë thonte ahad, ahad, la ilaha illa Allah, vetëm Allahu meriton të adhurohet. Ashtu, Osman bin Affan radhiyallahu anhu, edhe shokët profet alayhis salam tjera. Vëllezër, ato kishin dashuri i fort me gjithë sunnet profet alayhis salam me urdhët Allahu xhalleshanu. Ne dim sunneti dërguar Allahu xhalleshanu është mbajtja izari sipër një. Osman bin Affan radhiyallahu.